Jam vërtet i nderuar sot zoti Gjinushi, faleminderit që keni hapur dyert të akademisë dhe gjithë stafit të skuadrës tuaj për të përkujtuar në 100 vjetorin e lindjes shkrimtarin e madh Jakov Zota, dy kolege, dy ministra, dy mikesha, Valin dhe Artën, për koincidencë kur Vali dhe Arta kanë qenë drejtim të punëve të vendit si ministre në atë qeveri, Jakov Zota shpallu nderi kombit, edhe ndonjëherë koincidencat nuk janë dashur rastësore, ka një fill magjik që i lidh gjërat dhe i çep historitë. Dhe dua të falenderoj të gjithë ata që kanë organizuar këtë takim të jashtëzakonshëm sot, akademik Zim Hoxhën, profesoreshën e nderuar Shefkie Islama dhe gjithë kolegët që na kanë ardhur nga Shqipëria dhe Kosova, dhe më duket pak po bëja shaka me Skënderin, thash më duket pak si një krushi e madhe e Adilit dhe Vitës nga lumi i vdekur, ku kanë ardhur të dy palët e përfaqësuara nga Shqipëria dhe nga Kosova për këtë celebrim, për këtë festim dhe për këtë përkujtim. Gëzohem që shoh disa nga figurat më të ndritura të kombit ton, akademik nderuar, historian, ata që janë stofi të çmuar i këtij qyteti, nëse mund ta them në këtë mënyrë, vlerësoj jashtëmasë. Është një nder dhe një privilegj për mua, edhe si babai i stërnipit të Jakovit. Kështu që jam vërtet mirënjohës dhe falendërues për secilin prej jush që mori kohën apo dhe për ata që morën rrugën për të qenë këtu me ne sot. Shpesh e mendojmë si do ishte greqishtja pa Homerin, ose si do ishte italishtja pa Dantën, ose si do ishte spanjishtja pa Cervantesin, apo si do ishte frëngjishtja pa Guy de Maupassant, apo si do ishte rusishtja pa Tolstoin, gjuhët e tjera pa Kafkën, pa Kunderën. Kështu që ndonjëherë gjuhët patjetër që janë një produkt i disa vendimarrjeve, disa rregullsive, disa ligjësive që vendosen nëpër kongreset e gjuhës dhe nuk duhet me i heqë asnjë merit. Po pyetja është kush e lëvron gjuhën, kush e punon plastelinën, kush i jep formë. Edhe unë besoj fort që për gjuhën shqipe, Kadareja, Golli, Kongoli, Jakov Zoza, padyshim një nga figurat më themeluese, më të rëndësishme themeluese të letërsisë moderne shqiptare. Edhe unë besoj që kemi sot fatin të kujtojmë një nga njerëzit që i dha në formë, ndoshta shpëtoi disa nga fjalët e gjuhës shqipe, ndoshta eksploroi për herë të parë këtë raport special dhe të kimi mes shqiptarëve të Shqipërisë dhe të Kosovës, të ndarë pa merit, pa moral nga historia dhe nga gjithë konfliktet e kohës, por të eksploruar në një mënyrë të jashtëzakonshme si në lumin e vdekur apo dhe në vepra tjera nga Jakov Zoza. Dhe shpeshherë hezitojmë të japim meritën e dur atyre që e kanë lëvruar, që e kanë punuar këtë plastelin që quhet gjuha shqipe, që është një mundësi e pafundme për të tjerur e për të endur një pafundësi të leksikut edhe të verbit të një kombi. Sot jam vërtet mirënjohës për disa nga ata që kanë kujtuar Jakovi Vidiq i ri, ndoshta më i ri sa mosha mesatare e kësaj sale, por unë besoj që njerëzit nuk matën nga vitet e jetës, por nga jeta që kanë futur në vitet e tyre dhe kanë paketuar në vitet e tyre. Edhe një nga kujtimet që më ka bërë më shumë përshtypje, por dhe më ka bërë më shumë qesh, ka qenë kujtimi i mikut tonë Agim Vincës nga Kosova, i cili thotë, e njoha thotë në lulëzimin e tij në 74, edhe një nga udhëtimet ku Jakovi thotë mundohej të më tregonte se nga merrte një pjesë të verbit edhe se si çmtonte fjalë të ralla që po humbisnin, ishte një vizitë thotë në kombinatin tekstil në Berat. Edhe Agimin atkohë vinte i fascinuar për Shqipërinë, gjithë propaganda të sistemi, realizmi socialist, edhe fascinohet nga ky ekskursion në Berat. Edhe në kujtimet e tij shkruan, kur shkojmë në Berat, thot, futemi në Tezgja, aty ku ishte makina Ence, dhe në një moment thot, ndizet një alarm. A thua si alarme tipike që ti dëgjon në Kiev apo në vendin Ukrainë, kur janë alarmet ajrore të një rreziku që po vjen. Dhe ndërkohë ne ishim thot, në një fabrik tekstili, ishim në kombinatin tekstil Beratit. Dhe thot, alarmi i kuq thot, ndizej thot sa herë që shkëputej filli në makinën Ence. Edhe ajo sirena e kuqe tregonte që shkëputur filli. Edhe Kovi, siç i thonin miq, thot sikur secili prej nesh ta kishte një alarm të tillë sa herë që na shkëputet filli. Filli i realitetit, filli i modestisë, filli i lidhjes me komunitetin. Edhe ishte një nga gjërat që më pëlqeu jashtëzakonisht shumë. Sikur ne shkrimtarët thot kishim një alarm kur humbasim fillin. Sigurisht Agimi elaboron dhe thot ndoshta ky ishte edhe një e folur me kode në atë sistem ku batuta ose ku tjerja edhe në të zgjaun e verbit dhe në të zgjaun edhe makinën e encet fjalës, ndoshta kishte edhe në kuptime të tjera, thot, po s'kam për të harruar kur nevojën që një njeri, një shkrimtar, një njeri publik, një kontribus
në jetën publike ka për të kujtuar kur i këputet filli dhe ku nuk ka lidhje me realitetin për cilën është duke endur këtë pulhur të jashtëzakonshme. Sot jam vërtet krenar për çfarë kemi bërë në Tiranë. Tirana nuk është një qytet perfekt, sigurisht nuk është aq rënd sa e bëjnë kritikët, e vërtet është gjithmonë diku në mes, ka ca gjëra që janë bërë shumë mirë, ka ende shumë punë për të bërë. Një nga gjërat që kemi bërë shumë mirë është rikthimi i disa hapësirave në qytet. Është hera e parë që Bashkia e Tiranës shpenzon nga paratë e taksa paguesit për të blerë shtëpi muze, shtëpi Kadare, shtëpi Agolli. Njëra ka mbaruar, njëra tjetra është në proces. Kam qenë insistues, një pjesë e kolegëve tu janë komisionet e bashkisë për emërtesat. Mbajmë në ditën e parë në bashki ose javën e parë në Mosgaboj, marr një letër nga një prokuror i krimeve të rënda, i cili adresën e shtëpisë vet, rrugën e vet, e kishte me emrin e kriminalit të cilin e kishte çuar dhe ishte dënuar me burgim të përjetshëm. Pra ishte një kohë ku emërtesat e qyteteve tona bëshin për çoka partijake apo në nderim të fortëve. Unë besoj që kemi kthyer këtë traditë. Sot gjithmonë më shumë emërtesat janë për nderuar akademikët, për nderuar njerëz që japin vlerë këtij vendi dhe për t'ia bërë jetën më të lehtë baballarëve dhe nënave të reja që kur kalojnë rrugën dhe fëmia i pyet kush është ky xhaxhi ose kjo teta, të ketë mundësi të ketë një histori, të ketë një histori, të ketë një rrëfim, të ketë diçka që na nderon edhe për të frymzuar brezat e rinj. Kështu që jemi treguar më të kujdesshëm, nuk jo perfekt, por më të kujdesshëm në emërtesat, më të kujdesshëm në ruajtjen e hapësirave muzeore dhe do doja shumë që ta vazhdonim këtë. Sigurisht është kyç siç kemi pasur bashkëpunim me familjen Agolli, me familjen Kadare, bashkëpunimi familjarëve për të pasur ato artefakte. Unë besoj që në rastin e Jakov Xhoxhës, edhe si babai i Stërnipit, mund ta kem edhe më të thjeshtë në sigurimin e artefakteve dhe lënien e një paje dhe lënien e një kujtese për një gjeneratë tjetër. Siç e tha ambasadori Dyrmishi, ka qenë një nga ato ura lidhse të Shqipërisë me Kosovën edhe përpara raporteve diplomatike, edhe përpara historive që na bashkuan më vonë, disa herë lufta, disa herë gëzimet. Dhe unë besoj fort që detyrohemi si një memorie kolektive, edhe si ajo që quhet ndoshta një pasuri e pa artikuluar vetëm në artefakte, por edhe në kujtesë dhe në rrëfime, që qyteti të ketë një kujtim të tillë, ashtu siç është edhe shtëpia muze në Apolloni ku shkuaj të lumi i vdekur. Si thotë Zysharta, nuk mund të ketë një deputet ose një njerëz që shkon dhe qëmton besimin e qytetarëve të Myzeqes, nëse nuk ka lexuar si program politik ose si program komunikimi lumin e vdekur, përtej pastaj logove të partive, për të kuptuar psikologjin, për të kuptuar ekosistemin, edhe për të eksploruar si kur më përpara fuzionin, ndoshta fillimisht të detyruar prej rrymave të asaj kohe, po pastaj ndoshta një nga nuk e dija mund të quaj eksperiment social, po një nga gjërat më fascinuese të këti fuzioni mes një pjesët madhe të ortodoksve të Shqipërisë dhe qytetarëve të Kosovës që e këthyën Myzeqen, ndoshta një hapsirë nga më të jashtëzakonshmet për të eksploruar, për gjuhën, për traditën, për lidhjet fetare, edhe për një hapsirë nga më të jashtëzakonshmet dhe më frymëzuset në Shqipëri. Sot ka një pafundësi fjalësh që ne i përdorim paraqender kur i thonë, po që janë shpëtuar nga Jakovi fal gdhëndjes në këto libra, në këto vepra, të cilët do të mbjetojnë në gjuhën shqipe sa të jetë jeta. Në finale dua ta mbyll me një shprehje të Jakovit, i cili tek Juga e Bardh i referohet kontributit ose detyrës. Pra na lë dhe një sfidë për gjithë ne që merremi me angazhime publike. Disa janë akademi, disa janë japim si në universitet, disa janë botues, disa shkruajnë, disa janë kritik, disa si puna ime kanë angazhime tjera publike, po unë besoj për çdo njeri publik vlen shpreha e Jugës Bardh, e Jakovit tek Juga e Bardh, që thotë: keni një obligim që i detë më dha, ti trajtoni si lument malor, as të dredhojnë, as të kthehen pas. Edhe unë besoj që vërtet sot kemi një mision publik, të besojmë në i detë më dha, e ti trajtojmë jo si në ato lument, ndoshta që kur vinë në Myzeqe, paqësohen dhe dredhojnë, po si lument malor, që nuk kthehen pas dhe që ecin vetëm për para. Shumë faleminderit dhe shumë sukses. Akademia Shkencave organizon këtë konferencë në përkujtim të 100 vjetorit të lindjes së shkrimtarit dhe studiosit Jakov Xhoxha,
në zbatim të vendimit të asamblesë saj, e cila e ka veçuar të figurë të letrave Shqipe si personalitetin e vitit. Vepra e birëprimtaria Jakob Xhoxhës janë bazale në historinë e letërsisë Shqipe të gjysmës dytë shekullit 20. Triptiku i tij me romanet Lumi i Vdekur, Juga e Bardhë dhe Lulja e Kripës është bërë pjesë e konstitucionit shpirtëror të dhjetrave brezave në Shqipëri e Kosovë, madje edhe për lexuesit në gjuhëtuaj. Gjurma që ka lënë kjo vepër në formimin artistik dhe botëkuptimor të rinisë shqiptare është e pashlyeshme. Proza e Xhoxhës, romanet dhe novelat, tregimet dhe shkrimet publicistike e tij janë një trashëgimi origjinale me shumë vlerë që i përkasin dhe i bëjnë nderi jo vetëm në emrin e autorit, por vetë fatit të letërsisë shqipe në dekadat e pas luftës. Jakob Xhoxha i ka dhënë letërsisë shqiptare të parë një roman epope me nivele që deri atëherë nuk i kishte arritur romani shqiptar. Vlerësonte me të drejtë Nasha Ergaqi, shkrimtar dhe studius, ndërsa albanologu Robert Elsie i konsideronte romanet e Jakob Xhoxhës vepra të ralla të kohës me merit artistike. Duke cilësuar romanin Lumi i Vdekur si ndër romanet më të mira të letërsisë shqipe deri më sot, Recep Qosja shpreh se Jakob Xhoxha është shkrimtari i parë shqiptar që tenton të zbulojë njeriu dhe realitetin tërësinë e tyre. Ndërsa akademik Mehmet Kraja, para më shumë se 4 dekadash, shmonte se konceptet letrare të Jakob Xhoxhës dilnin jashtë formulimeve teorike, jashtë kanonizmave, jashtë kufizimeve të tepruara, duke mbetur dëshmi se veprat mëdha mund krijohen edhe pa mbytur në ujrat e novatorizmit në çdo kusht. Vepra Jakob Xhoxhës ka një rëndësi historike për rolin që pati si përbashkuese vetvetishme lexuesit shqiptar kudo që ndodhej. Ai ka meritën përjashtimore që bashkoi një vepër shqiptarin e vjetër të Kosovës në mjedisin e Shqipërisë shtetërore dhe të vjetër. Është i pari që futi në letërsi karakterin shqiptar të muhaxhirit në Kosova me fatin, gjuhën dhe traditën e tij. Jakob Xhoxha i bëri njerëzit flasin me gjuhën e tyre autentike, u dha identitet social, krajinor e gjuhësor. Ndaj konsiderohet dhe mjeshtër i narracionit. Një merit tjetër historike e letërsisë e Jakob Xhoxhës është se bashkë me Fanolin dhe Mitrush Kutelin, si pas shprejës u dhejësit të revolucionit 24-ës, me veprën e tyre bën që të jepte një goditje vdekër përruse e rendit feudal dhe anadolak. Jakob Xhoxha ka dhe një anë të pa i vindemtuar dhe të pa vlerësuar si që do të ameritonte. Si një nga beshte bashkë të melusit të Universitetit Tiranës dhe profesor për afro 2 dekada në aulat e ti. Si të melusit 2 lëndet formimit bazë për studentet të gjuhësis dhe letërsis, hyrje në shkencën e letërsis dhe bazat e teorisë të letërsis, që u botuan dhe ribotuan në mira kopje për nevojë universitare në Tiranë, Prishtinë dhe Tetovë. Në bashkëpunim me Fondacionin Fanoli, ne mundëm të rikthejmë në qarkullim njërë nga veprat e tij teoriko-letrare, hyrje në shkencën e letërsisë. Botim që do të përurohet sot dhe që shpresojnë të rifitoj vendin që i takon në bibliografinë shkencore.